Dhe në gjyshe? Mirë, edhe po më pëlqen, edhe ja kom këshyrë dizo seria, edhe kom shumë respekt për juve, për humorin juve, se qyshe keni një qasje të rije keni jep, dikuj nga mundet më s'pi pëlqy, së me rëndësi është që keni bo diçka të rije, që se ka bo kërkush para juve, edhe ju në karierën e ju, mundet me thonë si milestone, si një gur, ose një pikarritje në karierën e ju, për jo vesh t'juhëm, për dhe kejtë kulturës filmike, ose seriale, ose qësh duzhuj, kinematografike, artistike, kosovare, e keni lonë një shaj. Kjo është e më rëndësi, kjo i njënë asoj, si kërën e pahiri, kërë e këmërë gërnaqin tëmbull, e të ne u qunë të djazëpurit, dhe shenë, a jemë në gërnaqin, a jemë në, a thëshë, o ju, vetë kusht njët është, kusht njët sërë. A, vërë në pak s'ka o puna gërnaqin? Për gërnaqin, pavësh është kësi, është qysh me të shpiku. Gërnaqin është sociopat që rënë me social, i rënë kusht e rritë që u knashtë të nunë Gjermëni, kur s'del, gjithë ditën rënë laptop, telefon, ose i shonë gjinën e për kominte. Okay. E zbëllën një varë i dullit tina, o albinja, u që këja, hashimja, ose më nësi. Pa e në esencë është një varë militant i sociopat, që afsine e pore kom me të shome në në koment edhe zdia e din me shkru bashkë qashë mirë. Edhe këta janë dikojnë 60% komentuzve në për Facebook Kosovës. Edhe kër i këm po kejtë, kër kanë lypa ta me konë rrosë në viti, me posë qosje në parlament, në thashë pas me lu. Edhe që shumë konë të këshyrë, po, edhe i tira shukë të mi gazetore, i thashë, a pëshyne qëta? Jo, a pëshyne? Qa ke po bo bikë? Si kish po bo dhe shumë. Mërë dhe është të kanë tranu, dhe është të polipin... Këta lipshin Republika Srpske në Kosovë, për najna diaspora. Se najna do ljasht, jena të pasht, ju që jeni mrena, jeni të flisht. Mi hon, qysh njëri që i këpë e venet është maj pasht se njëri që ponën këtë përshdhët. Të flashtin e se keni bukë gjithka dhe keni morë të ndira, se ku gjuhën një qimë vita, kër i këshyrë. Ma e rona, kër e ka syretin, me qikë. Qikën e me dhe konë syret Facebookit, e ty të qonë me nonë. E o ne kom marak që ata mi gjetëm janë shukë këmen me nonë, që s'po të gjemë morë për qikës. Qikës. A bojnë hajgore nisra në shkullë, kërshkën qika që është boba me syret soj, pishon njerëzit me nonë, pa i një. Vishë kër i fshinë komitë, se s'u bjenë menë, papër. Se kanë shti menë. Ose... Ma e ronë është kur të shonë me nonë ndikur që e ko amnin Hysen, Hysnije, Krasnice, e onë e kom qep me janë shkrua të. Se një Facebook bure krua kanë, edhe qike në kalon që ti përë, dikur nëse djollin thmin, dhe me honë sa e, që është fanatik që asë grunë, se dhe me lonë vetë, asë vetë se bënë. Se e dhe grusë, onë që kom po, s'ki me po asë te. Edhe aj kur të shonë me nonë, Hysen, Hysnije, Krasnice, onë kom arak mi me honë apë më shonë Hysenje, a Hysnije. E pas në poni komentonin. A jush, hush të ne e diodin. E pas në poni si komentin. E unë e këto e kom vish mi këfila ta me honë legrun dhe ta si të Facebookën. Ta shë qale. Edhe që qikën aty kur qo është benon që po të vyn. Këta e një strukturë njëzve që e kanë shukusuhën që 2 vjet, 3 vjet, 5 vjet, 6 vjet, 8 vjet, 12 vjet, së më rëndësi. Edhe e momentin që dolë pëj kufinet, a i thët, qaj një të Kosovës të flisht, harrën që u do. Qaj u do në bishtu i. Dhe me honë qaj që u do, që i ko kushet që të halo, bërlugën për vakeja se ka gjutë u do, mirë që shë do është, asë liftën se ka pagu që duhet me ndrishke të imja, a i për tre mëjdit buhet internacional diaspor. I dhe ditë të veçan, superior daj njeve që këtu munuhë me bodi qka, edhe aja atjesit më rrinë, lomë perina Gjermonit, në rastin matë mirë mërët me punu dishka tjetër. Edhe thëtë, nuk përjo këpëta juve në Kosovë, që shë e kene këta ndizë venë. Kjo e kërnaqë, këtina dhe të lëthonë poshë familë, më shetë e guhen se ty asë kusherit së të furin, asë nona, me ty kam bëha e gore në shkullë. A jetë selamit dje, ose ne hajni Sponjës. Kërë thëtë korupcioni, atë jo është më të ndik të kisha e hanë Sponjës, kitë vranivë që e molla e që a i thujna na Medrisë, atje stadionin Flamurtarit, sa të e kanë gjyratë kuqezi. Ata janë endë shqiptorë dhe kuzovorë dhe qështë ju vynë, kanë erë jo muslimën, kanë erë e zhjullinë, qështë na vynë, njëve se a...
E ai, hai një spoljes, moralizan. E vaj ke po, si t'vi në aeroport, ja dhe rre Londrën, ja diçka se në Gjermani tutën, Zvizër, se t'nëzjojnë bërgë të susën. Se t'zri pa aeroplane, se të rrugë Londrën, box. A pa bu, a bu, a ku me ditë ku më para viti trija, ku gjem për lojë, në qërshur të erdi. Edo shumë interesant, ose shkojnë viti, presin me i në ato shpia që i kanë se vikin disa, ke po kitë borda i lynë, borën e paguin njën atë që e kanë gjithë, përshamë në komunë të vitis me unë kësit borën, edhe më kishët se në qashtë në jemë që i thujnë, Gjermoni që shemon borën. A Gjermoni e monë se pjeshi në Kosovë, dhe në fund që shurët, ko borët gjelbët, të ne kërikët e na, gushti, jenë thotë, nuk bjen shi, jetë e na, asë Greqi, asë Maqedonia, asë thotë borën. Thot. E këta janë qashtë glupa, që i thujnë, qashtë tupa, që thonë që shemon Gjermon e borën. Më shia ma, shia ma, dhe të dhe. E, ati duke që ashtu, e tash kita, jenë gërnosha në sen që jenë pa pjekt, pa prietu, më paket. Edhe gjithë qysh dojnë më dopi njëve që më bo ma superior që me orë.